qysh sjelljen e të dyja palëve, në këtë rast kryeministit të Kosovës dhe presidentit të Serbisë, mendoj që të dyja palët do të vazhdojnë me avazin e vjetër, duke akuzuar njëri tjetrin dhe duke mos vepruar në drejtim të realizimit të, ose zbatimit të marrëveshjeve. Dihet që Kosova është nën sanksionet e Serbisë, të BE-s. Dhe të, më falni, në të Bashkimit Evropian dhe po besoj që në qoftë se është në pyetje ta quajmë tradhtia e madhe, atëherë do të ngriheshim në këmbë të gjithë dhe do të japnim mbështetje Zotit Kurti. Por kjo marrëveshje është diskutuar nga 2008 deri 2013 dhe përplasjet kanë kaluar në komisionet atëherë të ngarkuara dhe në delegacionet në bisedimet me Atisarin, me planin Atisarin. Prandaj, unë nuk shof mundësi që të veprohet sipas dëshirave të dyja palëve. Serbia dëshiron që ta prolongoj marrëveshjen, ta shtyj deri në infinit që të mos filloj zbatimi i marrëveshjes. Rusia ka mesazh dhe në një farë mënyrë ka një kërkesë në Serbisë që të mos pranoj asë një loj marveshje, por të flasë vetëm me atë nësuazat e asaj rezolutës një 244, për arsye sepse mund të ndryshoj situatat, mund të ketë situata në Balkan, mund të ketë situata të reja në Evropë, për faktin se Rusia ka hynë në luft që është vërteta me NATO-n dhe rreziku është shumë i madh. Kryetari i kuvendit Konjufsa po thotë që nuk është kurfar asociacioni në agendë njëherë për njëherë për Kosovën, sa i përket diskutimeve. A mendojnë që do të jetë një prej temave nesër kjo temë? Unë nuk e besoj që është vendosë kërkesa për asociacionin, dhe nuk e besoj që përfaqësuesit që të emruar dhe të besueshëm të Bashkimit Evropian dhe të SBA-ve mund të veprojnë sipas logjikës sonë. E lexova sot atë Lajçak, një thënie që kishte thënë që diçka që nuk do të dëshiroja vendit tim, s'do ta kërkoja edhe prej dikujt tjetër. Është një thënie domethënëse. Por realiteti është ky që ne kemi pranuar, po them si Kosovë, kemi pranuar qoftë në marrëveshjen e Atisarit, projekt i cili i ka hapë